Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni dhimbje shpine vazhdimisht, pare lejmëron këtë problem shëndetësor, ja si ta trajtoni. Dhimbja shpinës është një nga problemet më të zakonshme shëndetësore për të rriturit, por ndërsa shpesh mund të ketë lidhje me një numër faktorësh, sforcim fizik, moshën dhe gjenetikën për të përmëndur disa, ju nuk mund të mendoni gjithmon ato vetëm si një shqetësimi vogël. Në fakt, në disa raste, dhimbja e shpinës mund të jetë shenjë e diçkaje më serioze, si për shëmbën një problemi veshkave. Ju leht mund të nga gurët në veshka, ku ka një grumbullim të depozitave minerale, ose infekcione kur veshka është të përflakur dhe me dhimbje. Ëndja e veshkave ciste të gjithashtu munden që të jenë përgjegjës për atë që po ndjeni dhe mund të mos të dini as atë. Ekzistojnë disa mënyra kryesore për të treguar se me cilin problem mund të balafaqoheni. Do të doni të përqëndroheni Se nga vje në dhimbja dhe ku përhapet, nëse është një së mundje mundshme e veshkave, ju mund e që të ndjeni një dhimbje të mprejt në varësi të faktit nëse është i veshkave apo gurë për katës ishtë në mes të shpinës tuaj pranë dhe ajo shpesh do të kaloj në barkun tuaj të poshtëm ije ose të brëndshme. Ju gjithashtu mundë që të ndjeni dhimbje vetëm në njërën anë të trupit nëse preket vetëm një veshke vetme, por nuk është gjithmonë kështu. Në të kundër të dhimbja e përgjithshme shpinë zakonisht ndihet më poshtë në shpinë dhe zakonisht godet këmbët. Për fatë të mirë një egzaminim fizik, testi i urinës dhe skanim i mundë shumë cëtë ose ultratingut nga mjeku juaj, mundet të ndihmojnë të konfirmoni se cili mund të jetë shkaku i dhimbjes tuaj. Provoni këtë i lachë natural për të lehtësuar dhimbjet në shpin. Trupi ka mjaftë mënyra interesante për të na parele mëruar se në kur nuk duhet të i njërojmë këtë shenja. Dhimbja më zakonshme që ne përjetojmë shpesh është në këmbë, shpinë dhe një gjunjë, pas të ato janë vënde që mbajnë peshën e trupit dhe në mbështesin kështu që zakonisht janë nën presion më të matë. Me gjitha të nuk është e pa mundur të trajtohen këto lojë dhimbjesh dhe në fakt ka zgjidhje naturale dhe te për të thjeshta dhe që nuk kushtojnë shumë. Këtë loje dhimbja është mund që të ndodhin për arstyet të ndryshme dhe në rastën nuk trajtojë si që duhet mund që të rezultojnë në bursit, shtrëngime, artriti reumatoid, osteoartriti, përdes, stres dhe shumë lëndimet të tjera. Me këto këshilla dhe mënyra naturale ju do të jeni në gjëndje, të lehtësoni disa nga dhimbjet dhe të parendaloni simptomat e mëtejshme. Ju du të habiteni se sa e thjesht është, gjdo dhimbje mund të qënë të ndikoj në gjumin, cilësin e jetës dhe lëvizin e përdiqme. Parendaloni të gjitha to me tre përbërës të thjesht, Ju duhen 5 kumbullat të thata, një kajsi e that dhe një fik i that. Metoda Të gjithë përbërsti duhet të hajen para se të shkojnë në shtrat dhe ju duhet të bëni këtë gjë regullisht. Për të pak të ndy muaj, konsumoni këtë fruta dhe ju do të shikni rezultate pozitive. Ato gjithashtu përmbajnë Të gjitha lëndët të të shqyeste të rëndëstishme që trupi, kockat dhe një e tuaja ka në nevoj për të ndjerë më mirë dhe për të zëvogëluar dhimbjen dhe rezikun nga lëndimi. Ju shqetësto në dhimbja e shpinës, provoni këto metoda naturale. Masaj me vajra Për këto ju mund të përdor një vaj susami ose ar kokosi mund të fusni në vaj disa pika nga esenca ose vajra terapeutik të një cilësie të lartë, si livando, olio, 31 erbe. Në filim për qëndroni në kyqët kryesore të trupit mund të filoni duke fërkuar lehtë me vaj zonën e qafës, shpatulat, bërylat dhe parakrahet, më pasë, vazhdoni duke u zhvendosur në fund të shpinë, gjunjë dhe thembra. Provoni terapinë e ftohjes dhe ngrohjes. Alternoni terapit për 20 minuta. Për terapinë e ftohjes ju mundet që të përdorni kubik akulli të vendosur në peshqir. Gjithashtu kërkojni një pjesëtari të familjes të masazhojë shpinën me alkol. Parës se të njësë një masajin, pastroni lëkurën fillimisht dhe më pas spërkat një pak alkohol dhe filloni të masajoni me kujdes të lëkurën. Zjeni një litër uj dhe një të katër të litër u thëmolle dhe shtoni 2 lukë gjelë rozmarin. Lërë një atë të tëftohet pak dhe pastaj, merë një të pastor, një të pastër, e njëm një tek përzirja dhe aplikohet një atë në pjesët ku ju keni dhimbje. Provoni të flini në pozicionin e fetusit duke vendosër një jastëk me së gjunjeve. Në rrasë e flini me shpin, vendosni një jastëk poshtë të gjunjeve. Dhimbja e shpinës është një nga shqetësimet më të zakonshme në botën e sotme. Mund të shkaktohet nga lodhja, periudat të gjata të kaluar në tavolin, tuaj të punës, ose ndo një problem mjekësor themelor. Për trajtimin e dhimbjës së shpinës është mirë të identifikoni arsyen themelore, melore. Marje që të suezve munde që të jetë një zhjidje përkoshme për, për dhimbjën e shpinës. Këtu në do të përmëndim disa kura në kushtë shtëpije për të heqo qafe dhimbjën e shpinës në mënyrë naturale. Gjenge fili Gjenge fili është një nga barishtet me disa përfitime të mundshme shëndetësore dhe më së shumti gjendet në guzhin. A i përmban kimikate bioaktive si gingerol të cilat shfaqen veti të forta anti-inflamatore dhe që të stuese. Në rast të jeni dykushit cili po lufton me dhimbjet e shpinës atëherë, duhet që të konsumoni gjengjefil për të reduktuar inflamacioni dhe ëndjen. Zjeni gjengjefilin në flak të ullët për gati 10 dhe në 15 minuta. Më pas për zjeni një luk mjalt me të, pini këtë gjdo dit për të hequr qafe problemet e shpinës. Shafran një ndisë Studimet të shumëta kanë të reguar se shafran një ndis ka një aftës të fuqishme për të ullur nivellet inflamatore në trupë. Një përbërës aktiv në erëzën e shafranit me ndohet të jetë përgjegjës për këtë efekt anti-inflamator. Sepse, a i shtypë rrugët inflamatore të cilat shkaktojnë dhimbje dhe ëntje. Këto veti të shafranit të indis konsiderohen efektive në trajtimin e dhimbjeve të shpinës dhe simptomave të saj, pini qumër, shafranin dhja u së të ngrohni shafranin e indis me vaj dhe të aplikoni në shpin për të ndjerë të qetë. Hudra Hudra ka veti anti dhe mund të jetë dobishme për ata me dhimbje shpine. Ka potencialin për të reduktuar dhimbje në shpinës kur përdoret së bashku me këshillat mjekësore, aktivitetin fizik dhe mjetet ndimse ergonomike të tila si modifikimi mënyrës dhe si uleni në punë dhe korigjimi qëndrimi tuaj. Hidhni 5 elpin hudhre në vaj mustarde dhe lëreni të zjenjë. Elini dheri sa të ftohet, i regut me këtë vaj do t'ju ju dhimbje të shpinës. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.